Përshëndetje, mirëmëngjes gjithë teleshikuesve, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Do të një spari me titull sot gazetave për ditën e sotme, pra për ditën e premte dhe datën 21 dhjetor të vitit 2018. Kemë mundësi ta nisim me gazetën shqiptarja.com. Së pari do të shohim të paktën krye artikullin në këtë të përditshme dhe më pas edhe zhvillimet e tjera. Kërkesat e studentëve, Rama premton uljen e tarifave edhe për masterin. Kryeministri ka vazhduar dialogun me studentët dje në Fakultetin e Arkitekturës, ja debati me kreun e qeverisë dhe denoncimet e studentëve e lexoni në faqen 5. Kalojmë në pjesën e sipërme. Dëbimi ambasadorit të Iranit, Trump letër Ramës, vlerësojmë udhëheqjen tuaj Shqipëria mike e SBA-s. Rreziku i sulmeve terroriste, kryeministri i Izraelit përkrahas Shqipërisë, Rama mesazh të qartë radikalëve, mund të gjeni në faqen 16. Kalojmë në të tjera zhvillime në këto momente. Këndi ekspertit, shpërblimi pensionistëve, çfarë ndodh me ata që nuk e tërheqin në vitin 2018. Profesor Fadil Kepi sqaron në Report TV problematikat si ndahen shpërblimet para dhe pas vitit të ri, afatet në faqen 14. Incidentin në Kuvend, deputeti i Partisë Demokratike qëllon me vezë Ramën, përjashtohet. Opozita shpëton mandatet dhe sulmon fizikisht kryeministrin. Agresori Endri Hasa u ngujua 4 orë në parlament, kallëzohet penalisht. Vezët ja dha Basha, reagon Rama, një trim kotecesh u sul drejt foltores. Dekreti me ta kthen ligjin për dividendët, parashikon fuqi prapa vepruese. Mbetemi në shqiptarja.com me të tjera zhvillime. Intervista në Report TV, Ibrahimi, prokuror i ri dhe SPAK zgjidhen brenda 2 muajsh. Bashkia e Tiranës sjellje e pahishme në publik, gjoba nga 1.000 deri në 20.000 lekë, zbardhen rregullat e reja, kategoritë që futen në sjelljen e pahishme dhe që ndëshkohen. Zonjat që bëjnë Shqipërinë, Alma Mile, gazetaria, po s'dole në terren e s'ka pasion të lënë mes të rrugës, nga Flora Nikola dhe Dhurata Hamzaj në faqet 10-11. Universiteti i Korçës, administrata vjedh parat, naftën dhe librat, abuzim me dietat. Kontrolli i lartë i shtetit zbulon abuzime masive me parat e studentëve në Universitetin Fanoli. Bordi i administrimit shpërblen veten, udhëtime në kurrizë të studentëve, shkelje me tenderat, mund të lexoni në faqen 4. Ishte gjithçka e pasqyruar në faqen e parë të gazetës shqiptarja.com. Këto ishin në zhvillimet më të rëndësishme në numrin e ditës së premte, ne zhvendosemi tek Panorama. Jemi me gazetën Panorama në ekran në këto momente. Kadastra e re, miratohet ligji, zgjidhet mbivendosja e pronave. Parlamenti miraton ligjin e ri të kadastrës, si do zgjidhen mbivendosjet e pronave dhe regjistrimit të apive në hipotek. Çfarë ndodh me legalizimet? Gjergj Leka protest kundër politikanëve në festival, edhe ëndrat doni t'i blini. Flet kantautorin, nuk besoj më se ky vend mund të rregullohet. Në fotosh Gjergj Leka dje në festival. Kalojmë këto momente tek zhvillimet në Kuvend. Nga goditja e Ramës me vezë te dënimi i deputetit Partisë Demokratike, zbardhet sherri pa kamera në parlament. Debati për studentët në Kuvend, Rama tek arkitektura, ulje vetëm për bachelorin, Basha, 2 fishim buxhetit. Faqet 2 dhe 3 në fotosh dje gjatë sherrit në parlament. Reagon Irani, Trump letër Ramës për dëbimin e ambasadorit të Iranit. Durrës Dakoj merr 6 vota LSI-s, miraton buxhetin. Dje në parlament, Partia Socialiste rrëzon Vitore Tushën për KLSH-n deputetët që votuan pro. Dokumentet Shqipëria në Olimpiadën e vitit 1960, lavdia që ju thur Bashkimit Sovjetik, lexoni nga Besnik Dizdari. Opinion nga Fatos Lubonja mbi protestat e studentëve dhe protestat e mëhershme, të plot në faqen 17. Arjan Galdini shkruan sikur të isha student. Dhe së fundmi nga Dardan Mustafaj, për shkallëzimi protestave të studentëve me mekanizma kushtetuese,
Edhe këto opinione lexoni në faqen 17 në brendësi të gazetës Panorama. Zhvendosemi më njëherë pas gazetës Panorama tek Mapo. Gazeta Mapo është e radhës, ne do të jemi të fokusuar në këtë të përditshme në këto momente. Do të kemi sparë në ekran në kryartikullin pra zhvillimin më të rëndësishëm dhe më pas do të shohim edhe zhvillimet e tjera. Kryartikulli ka të bëjë me të se çfarë ka ndodhur në kuvend. Ditë për plasjesh, opozita e godet Ramën me vezë, studentët e presin me revolt. Opozita thyen bojkotin dhe shpëton mandatet e saj me pjesëmarrjen e djeshme në parlament. Deputeti demokrat Endri Hasa qëllon me vezë kryeministrin Rama. Seanse e tensionuar parlamentare, Basha të çosh sot një fëmijë në universitet është e papërballueshme. Kryeministri bashkëbisedon me student dhe pedagog në Fakultetin e Arkitekturës, por pritet me reagime të forta. Ne lexoni në faqen 3. Projekt ligjet, Gjermania po përgatit lehtësi të reja për emigracionin. Çfarë përmbajnë dy projekt ligjet e Gjermanisë për imigracionin? Gjermania synon të lehtësojë imigrimin për fuqinë punëtore të kualifikuar, por edhe të rregullojë qëndrimin e ish refugjatëve të integruar. Reforma në drejtësi, KLG dhe KLP zgjedhin kryetarët dhe nisin punën. Lexoni në faqen 5. Trump, qeveria e Shqipërisë ka treguar udhëheqësi të vërtet. Dëbimi i diplomatëve, presidenti SBA, Trump përgëzoi Shqipërinë për dëbimin e ambasadorit të Iranit dhe një diplomati tjetër iranian që akuzohen se përgatitën komplote terroriste në Shqipëri. Suplementi Mapo shëndet, dëmtimi veshkave, alarmi i nefrologës, çdo vit 150 të rinj nevojë për dializë ose transplant. Do të shohim së fundmi edhe editorialin e ditës në gazetën Mapo që vjen nga Revisi Liazaj dhe mban titullin "Nuk ka kontekst për reformën zgjedhore". Të plot pra lexoni në faqen 7 edhe editorialin e ditës. Nga gazeta Mapo menjëherë do të kalojmë tek tema. Në foton kryesore dhe si kryartikull është ajo se çfarë ka ndodhur dje në kuvend. Shohim shkrimin që shoqëron opozit pulash 6 muaj pas kthimit në kuvend e vetmi argjësi e PD-s janë vezët. Biznesmeni demokrat i del zot Alsion Albania, jamun pronari Lulzim Basha gënjen. Erion Braçe replikon me Ylli Rakipin, Nikol Lesin dhe Çlirim Pekën, jap se më sulmojnë këta baste gjinj e kumargjinj. Replikat studenti Ramës më ke marrë në telefon në 10 të darkës dhe më the më merr të keqen mua. Vjojmë në pjesën e sipërme. Kompanitë offshore si bëhet pastrimi parave në Shqipëri. Antena brenda familjes, Jari shpjegon se Endri Hasa është Avni Rustemi i Partisë Demokratike. 3 flamujt e kuq shkarkohet kreu gjykatës së Pukës Izet Kadana. Robaza shkruan më mirë 2 vezë sot se një pul mot. Nga Andi Bushati keni mundësi lexoni një tjetër grabitje e kryeministrit të pasurve. Spartak Ngjela shkruan Edi Rama është marrosur si Enver Hoxha që nuk dilte dot rrugëve të Tiranës. Dhe së fundmi nga mentor Kikia keni mundësi lexoni dritijet dhe zbehje e pritshmërive nga protesta e studentëve. Në faqet 8 dhe 9 i gjeni të plota opinionet e ditës së sotme edhe në gazetën Tema. Okej, ishte gjithçka edhe në këtë të përditshme në numrin e ditës së premte. Ne kalojmë menjëherë tek gazeta Dita. Shohim gazetën Dita në ekran. Kryartikulli vjen nga Erlind Qori dhe Bedri Islami, i kapur dhe i lodhur. Shohim në foto, le të themi, është kryeministri Rama, një kryeministër si përfaqësor dhe i kapur nga oligarkët, një qeveri e lodhur, mediokre dhe zhytur në korrupsion, një opozitë e neveritshme ende e pandërshkuar për krime të rënda 5 vjet pas rënies nga pushteti, cilën të keqe të zgjedhim. Portreti Ramës sipas një prej organizatorëve të revoltës studentore dhe një analizë për ngjarjen e djeshme në parlament, kur fshirësi i serverave të 21 janarit që duhet ishte në burg, por është në parlament, qëllon një kryeministër që erdhi në pushtet sepse premtoi ndëshkimin e tij dhe të shefave të tij, por në vend të atyre që tani ja mbushin fytyrën me vezë, mbushi burgjet me fukarejt e gënjur që votuan 2 herë, e lexoni në faqet 2 dhe 3.
Mihal Kalia, poema Pashallarët e Kuq dhe taksa e Ismail Kadares. A ishin ato vargje shprehëse të diktaturës proletariatit dhe të domosdoshmërisë së luftës së klasave, a ishte e njëjta linjë me atë që shpalli Enver Hoxha në Kongresin e 7. Në brëndësi Mojkom Zeqo, 3 rrëfenjat pa njohura të shekullit të 15. Si ta parandaloni gjithçka duhet të dini për gjendjen prediabetike. Mbetemi në gazetën Dita. Gruaja e kryebashkiakut në kontrabandën e cigareve. Investigimi i njëjti ministër në Angli zbulon se një fabrik në Librazh prodhon miliona cigare made in Egypt, pra të bëra në Egjipt çdo vit. Flet një nga gazetarët e investigimit të publikuar dje, kush fshihet në Shqipëri pas kontrabandës. Nëse ju kish marrë malli për opozitën në kuvend nga Arben Duka, nga Hakif Bajrami mund lexoni replik me Sali Berishën, mos luaj me historinë. Ishte gjithçka dhe në gazetën Dita. Lë pas edhe këtë të përditshme, kalojmë njërë tek koha jonë. E kemi gazetën në koha jonë në ekran, vezë britanike mbi kryeministrin. Endri Hasa, deputeti që qëlloi me vezë Edi Ramën, është diplomuar në Universitetin e Firences në Itali dhe ka kryer studimet master në University of Sheffield, një nga më të njohurit në Britani dhe në botë. Tauland Balla, vezët i futi në sallë Basha, e vërteta mbetet se vezët erdhën në sallë nga një deputet i Partisë Socialiste, me sa duket në kotecin e mazhorancës, sa po ka nisur sherri fort me zgjelave. Sherret tilla në partinë më të madhe në pushtet zakonisht nuk përfundojnë me thyrje vezësh, por me thyrje kokash. Shohim tjera zhvillime. Kryeministri Rama qellohet me vezë në parlament, shoqërohet edhe me një foto. Kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha, $200.000 për studentët, 39 milion për luks qeveritar. Fjalimi në kuvend, Monika Kryemadhi, socialist, shpëtoni vendin dhe PS-n nga ky kryeministër i çmendur. Kryetari KLP-s flet Gent Ibrahimi brenda 2 muaj dhe zgjedhin Spakun dhe kryeprokurorin. Tatimi mbi të ardhurat, presidenti Ilir Meta i kthen një tjetër ligj qeverisë, ishte favorizimi i qeverisë ndaj biznesmenëve oligark. Mustafa Nano, Rama duhet të ikë, më vjen turp që është kryeministri im. Punimet të Unaza e Re, Arta Marku je kalon prokurorisë Tiranë, i jepini përgjigje kërkesës së LSI-s. Opinion nga Andi Bushati, një tjetër grabitje kryeministrit të pasurve. Firmat e pedagogëve, gruaja e Sajmir Tahirit i bashkohet protestës së studentëve. Dialogu, studentët e Fakultetit të Inxhinierisë braktisin takimin me kryeministrin. Ishte gjithçka dhe nga gazetën Koha Jon në numrin e ditës së premte. Ne kalojmë në gazeta Telegraf, do të kemi mundësi që të shohim pra numrin e ditës sotme edhe që përkon me datën 21 dhjetor. E kemi gazetën Telegraf në ekran. FMN, pra Fondi Monetar Ndërkombëtar, familjet shqiptare kanë 1.4 miliard euro borxhe. Institucioni më i lartë financiar i jep alarmin, rreth 769.000 familje kanë nga 1.800 euro për të paguar ose rreth 500 euro për person. Nëse kësaj shume do t'i shtohen edhe pagesat për arsimin, ilaçe dhe ushqim, shifrat i kalojnë 60% të buxhetit familjar. Protesta e studentëve, tarifat e universiteteve në Shqipëri janë më të larta se vendet e tjera të Europës, protesta vazhdon në janar. Buxheti 2019 në kuvend, mazhoranca e voton, opozita denoncon para ka, por shpërdorohen për oligark dhe luks për qeverinë. Skandali me punësimet, drejtori postës në Korçë firmon për 2 rroga si pensionist dhe njëherë si drejtor, ja si zhduken librat e Arkës. Kryegjyshata botërore Bektashiani në kujdesin e Selisë së Shenjtë dhe kryegjyshit botëror Haxhi Dede Edmond Brahimaj u kremtua 25 vjetori revistës së parë Urtësia, ja çmimet fituese. Analizë nga Gent Seiko, paraja, bankat dhe shoqëria. Një libër i veçantë dhe unik në historinë monetare dhe bankare gjatë zhvillimit të epokave të shoqërisë, përgatitur nga profesor doktor Anastas Angjeli dhe profesor doktor Aristotel Pano. Mbetemi tek Telegraf, shohim tjera zhvillime.
ja udhëzimet për ligjin e ri të emigracionit në Gjermani. Përfitoj njerëzit me kualifikim, infermierët, kujdestar, ndihmës në kopshtet e fëmijëve, elektricistët, marangozët, ndërtuesit të cilët kanë në kualifikimin të licencuar si do veprohet me azilantët. Aktualitet, profesor Agnon Fico, Xhevat Limani dhe Teatri Shqiptar në SHBA. Naureda Llagami zgjidhet kryetare e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Sot takimi dhomës së tregtisë dhe industrisë Shqipëri-Turqi. Rubrika Mozaik dhe Aktualitet, Fadil Kepi, kushtet e daljes në pension për minatorët, ish të dënuarit politikë, ushtarakët, pedagogët, invalidët. Aloizni ja emrat e pronarëve dhe shumët e parave që do marrin nga zënia e pronave nga ndërtimet informale. Jovan Bizhyti, krijimi i qetës së parë partizane të Myzeqes në fshatin Kolonj, janë luftëtarët dhe dëshmorët. Opinionet dhe komentet e ditës nga profesor doktor Arben Malej mund të lexoni Banka Qendrore dhe risku i reputacionit publik. Petrit Ruka shkruan turpi përvolues me Ali Aslanin. Ishtin gjitha zhvillimet e faqes parë dhe në gazetën Telegraf, me njerë do të kalojmë tek gazeta sot. Do të shohim numër ditës së premte për datën 21 dhjetor. I kemi këtë të përditshme në ekran. Fatos Klosi zbardh prapa skenat, Shqipëria fushbeteje 2 grupeve iraniane, jasat rrezikuar jemi dhe si veprojnë agjenturat e Teheranit. Dëbimi diplomatëve shkakton reagime, Irani, Shqipëria viktime SHBA, Izraeli mbështesin vendimin e qeverisë shqiptare. Donald Trump letër Ramës përshëndet dëbimin e ambasadorit iranian Sander Leshaj, tregon të fshehtat e vendimit të qeverisë. Amerikanët ndezin motorët për ngritjen e SPAK, zyrtari e Dash vizit Bliss në Tiranë, KLP zbardh afatet për organet antikorrupsion. Ilir Meta sfidon hapur mazhorancën, kthen për rishqyrtim ligjin e tatimit mbi të ardhurat, PS akuza presidentit se po merr frenat e opozitës. Gati reformimi i sistemit energjetik, qeveria paralajmëron privatizimin e OSHE-s dhe rritje të çmimit të energjisë, zbardhet strategjia. Komente dhe analizat e ditës nga Fatos Çoçoli mund të lexoni vaj me det o buxhet. Nga Fiqirit Zibri, vetingu tek pensionet e minatorëve. Piero Prifti shkruan për krahja e SHBA, kundërshtimi i Bashkimit Evropian dhe faktori shqiptar. Do të shohim disa zhvillime të tjera po në gazetën sot. KLSH zbardh aferat me pronat dhe legalizimet, 51 zyrtar të kallëzuar, ja abuzimet në hipotekën e Pogradecit dhe shkeljet e ATP. Shkrihet përfundimisht KLD dhe rrodhen kompetencat e Metës, konstituohet KLG, hapet rruga për gjykatën speciale. Opozita rikthehet në kuvend me skenar dhune, sulmohet me vezë kryeministri Rama, kaos në seancën plenare. Kuvendi rrëzon Vitore Tushën dhe dekretin për buxhetin, miratohet ligji për policinë dhe zgjidhen 5 anëtar të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. PDLS-i kapin protestën e studentëve, militantët mbushin sheshin para kuvendit, Rama përplaset me studentët e arkitekturës. Kalojmë nga gazeta sot, do të shohim në këto momente edhe gazetën Bulevard, një gazetë që del 2 herë në javë, do të shohim numrin e ditës së premte. Shkurtimisht do të jemi edhe me këtë gazetë. Trondit kryetarja e Fresh Durrës, Justina Shkira, socialist, mjaft qëndruat në thundrën e përdhunës si zbukurimi disa maskarejnve që nuk i meritoni as ju dhe as qyteti. Aktualitet, këshilltarët demokratë të Durrësit braktisin buxhetin, shpërdorim fondesh dhe diskriminim krahinor. Tiranë Meta kthen në kuvend ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Editorial nga Artura Jazi, nuk kanë këllqe të djegin mandate. Lësile në baltë protestën me Partinë Demokratike, i bashkohet PS-s në miratimin e buxhetit pro qytetarëve durrësak. Durrës drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i APD ja projektet e parashikuara për 2019. Elbasan, kryetari Sedini, kërkon investim për Zaranikën. Lëm pas edhe gazetën Bulevard, së fundmi do të kalojmë tek
Panorama Sport, do të shohim, do të marrim edhe zhvillimet sportive të ditës. E kemi gazetën Panorama Sport në ekran. Vllaznia merr 450 milion lek, Sinani kritika klubit. Bashkëmri raton buxhetin për ekipin e futbollit, vjori apel drejtuesve për të rinjt. Ish kapiteni i ekipit U19 Rahova, në Shkodër luajnë miqtë e partisë dhe bitë të fortëve që të dhënë pistoletën në kokë, administratori e di në faqet 12-13. Gjyqi transferimi në Rumani, Demollari pa ditë Bakajnë. Tirana Flamurtari, armiq për 90 minuta, Mema do revansh ndaj Dajës. Bushic nuk ja del, Alves premton fitoren. Karabeci drejt Stolit ja si ndryshojnë bardhë e blut. Kategoria superiore sot luajnë ndeshjet Kamza Skënderbeu dhe Tirana Flamurtari. Editorial nga Besnik Dizdari, lig apo pseudolig. Opinion nga Artan Shtypi për një sport pa taksa dhe taksidar. Analiz nga Arsen Hoxha, penaltia në Korçë drejt por gjyqtari se kaloi klasën. Gjithësi Shkurtaj është i Kuksit, presidentin në kampionëve pohon blerjen e sulmuesit të luftëtarit. Partizani përplasja me Gegën, Gojkovic si e humba formacionin. Trajneri Skënderbeu pas sulm, Gjoka Korçarët nuk lën ndeshje. Shkurtimisht edhe zhvillimet nga sporti evropian. Dueli Mercatos, Marota do Modric, por futet edhe Juvja. Milan kutron e kërkon falje, Gattuso ul në stol Higuainin. Manchester United, dita e parë, Solskjaer e nis me çokolata. Gjermani, Kovac, ky është Bayerni im, nuk ndalemi më, lexoni në faqen 17. Ishte gjithçka dhe nga gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme. Jemi sërish në studio, vjojmë transmitimin e drejt për drejt, është koha dhe momentin që të nisim komunikimin së bashku nëpërmjet telefonatave, shumë shpejt do të kemi mundësi që të komentoni edhe në Facebook në lidhje me temën e ditës. Flasëm rreth se çfarë ndodhi ditën e djeshme në Kuvend, incidentin me kryeministrin Rama, pra ku i deputeti i Partisë Demokratike Endri Hasa e ka shëlluar me vezë. Ju pyesim, a është një gjest i pranueshëm ky deputetit Endri Hasa? Ai deklaroi se këtë e ke për studentët në një farë mënyre, le të themi lloj gjesti për gjithë ato situatë që sipas tij dhe Partisë Demokratike kanë kaluar pra studentët gjatë këtyre ditëve, por diskutimet dhe debatet e tjera që janë bërë në Kuvend kujtojnë faktin që rikthehej pas 5 apo 6 muajsh opozita në parlament, pra dhe rikthehet në këtë lloj forme, çka bëri që seancat mos vjonte para dite, por rreth mbrëmjes duke nisur nga ora 18. Si komentoni atë që ndodhi dje në Kuvend? Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Urime për mirëmëngjes. Po të falenderoj për telefonatën, mendimi juaj? Pam një teatr. Urdhë? Pam shikum një teatr të radhës. Dje në Kuvend? Po, dje në Kuvend. A është një gjest i pranueshëm ai deputetit, domethënë? Pse? Po ina mësu me pak shune. E kupton. Pra, gjithë politikanë shqiptarë do të ndrohen komplet. Dhe tjenë dhe dalë i klasa e politike, nga student. Ajo është ardhmja e Shqipërisë. Këto janë të dy lagjet janë bashkë, të tre. Të sëtë të DLSI. Çfarë prisni djetë ndodhte, domethënë, konkretisht në Kuvend me rikthimin e opozitës, apo? Djetën për që me bëjnë i dërheqe si qeveri, se nuk ka mundësi që plotësoj kushtet studentëve edhe shqiptarëve. Do të ngrehet prapë energjia elektrike. Ku janë këto shqiptarë? Është ngrej nafta 320 lek për i vit. Ku janë këto shqiptarë? Ne po notojmë lujë. Notojmë me varga lujë. Do të kena dritë pri Kuksin në Sarandë. Në rrugë të Shqipërisë. Edhe ne po shkoni 100 lek vjetra, që është kilovat e energjisë. Që kjo qeveri? Po prapë do vje, kujde mirë se do higje Dirama, kujde e lam. Që e lam Lulit, që e lam Monikës. Unë kam folë edhe dje, zotni, nuk jam partijak. Nuk jam mas milloj partije. Këto për menimin tim do t'japin dorëheqje 2 lagjet, 3 lagjet.
Nuk do të ketë dorëheqjen vështirë ta japin. Nuk do të ketë asnjë politikan që asot do të jetë studentat. Studentët të marrin fuqinë dorë. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën edhe mendimin që ndam së bashku në studio. Temën e ditës e kemi edhe në ekran. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ande, si guhetja? Mirë, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Shqyqjes kave. Dëgjoj tash. Se ne kemi shumë probleme, shumë hallë, por këto deputetët e këto parlamentit, këto para lujt me shfare. E para herë, a i deputeti djeshëm, a i që qëlloj me vezë, a i të fotë burge, jo o ditë, për jeshtë në burg. është bërë në mos gaboj edhe një kallëzim. Po kallëzimit bëjnë, të kallëzimit bëjnë, kallëzimit e shtyrin ditë dhe e kalojnë e dhe pëtakët e aja punë. Në gjohët e. A e do të dënuar, gjenti do të punë burg, do të përjashtu nga parlamenti fare, jo o ditë. 10 ditë u përjashtua. Po se që u ditë, ato sot me në parlamentin. Po? Unë i bëj khirje në tërgëmtajve, ambasadorët Brez, ambasadorët Amerikës, të habin sytë për shqiptarët dhe të bëjnë vullën në parlamentin shqiptarë, deputetët shqiptarë, që kush e donë vendin, kush e donë Shqipërinë, kush e donë poplin. Edhe mësë bëjnë, jo bini konsensus, sa dajë shabit për sheqerit. Unë menoj që Lull Basha, e Monirë Kërmave, e Lirë Meta nuk e dunë Shqipërinë. E Lirë Meta mirë e bon të parlamentit se shtë këndi e vendosën president. E bon bukur fort bidës. Ma mirë që bojë. Kur të brejtë e amë, kemi që mos i da punëvet, të punoj. Ju jeni me që thoni këshu, jeni knaqur me punën e Ramës? Po për zotin, a i do me bo shtetë, a i po më nohat. Qëfar të ka ndryshuar për mirë, ty do më thënë, personalisht apo familjes tuaj, gjithë këtyre viteve? Ne jemi buzë, a i s'kable amë, po nuk është pje jonë të kopshët tonë. Po ne jemi. Pak dhe ne jemi më nërë me bu institucionat në vend, me bu qëtësi në vend, me regulluj dhe qka, me ne e di pension, me ne e di e shumë, dhe më i punësim. A i më nërë, se duke gjeriu që më nërë për punë, duke gjeriu që ka, ata kënë këtë të përdës, a i lullë e nuk ka i den fare për lider e herë. Ajo kërkalec. Ha, të ki shumë, kemi shumë për s'folë, po, që punë s'farane e. Të lëmë radhe dhe tjerve, do më thënë, të falenderoj. Po, falem ne. Të falenderoj të përshëndesë edhe unë, Sokol Capo shkruan në Facebook për temën e ditës, ata i kanë qëlluar me pistoleta dhe me sende tjera, thot, që është veza. Shkodër komenton, Mirja Bani, thot, por ti e meriton, thot, se është kryeministri më pa vlerë që ka pasur Shqipëria. Këto janë 2 komente deri më tani. Vjonit komentoni, bëni pjesë e programit. Mbi gjitha telefononi në studio, numri i telefonit është në ekran 024 417 777. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në program. Zonjë, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj në lidhje me kuvendin e Opinioni im është ja ka bërë shumë bukur kryeministrit. Ja ka bërë shumë bukur, e meriton atë vezë. Jo aq, po edhe më shumë më kërkon. Te a kishë dhënë kaptinës ato vezë, se e ka lënë popullin në mjerim ajo re. Leri para forcit se që folin, ka bërë, qarë ka bërë? Ata plasin krati, kurse ne plasin për buk në gojës. Pra ju thoni që... Aju, ku do të festojmë këtë meri si vjetë aju? Neve do të festojmë pa një diçka. I ka dhëmë... Ju thoni që a bëri mirë Ramës vje që gjuajti me vezë? Oj, lumë që ndoja ti isha unë në vënd, ati do t'i ipsha 100 kokra veka tinës, jo një. 100, Okej. Dhe biles bën shumë mirë, t'ja plosoj kërkesa studentve, edhe që ta ndimoj popullin. Jo ja ka eshu të gjitha asistencat. Vetëm për krah partive, i japin edhe asistencat. Okej, mirë,
A i po dialogon me studentët, e ke parë këto ditë apo si duket ai? E ka lënë atje, ti ka lënë atje në kur bëm dialog ai. E ka lënë si ata pastë që vyshken atje në bace, ashtu e ka lënë. Okej. Mirë zonjë, të falenderoj për telefonatën, të përshëndes, je mirëpritur, ne manim të tjera telefonata në studiu në lidhje me temën e ditës, qëlloi me vezë kryeministrin Rama, pra, a është i pranueshëm ky gjest i bërë nga deputeti i Partisë Demokratike Endri Hasa, gjithapamatër se çfarë ndodhi gjatë ditës së djeshme. Këtë e ke për studentët, deklaroi deputeti i PD-s, por është le të themi një strategji e dur kjo e opozitës, apo si e komentoni domethënë mendimisht e juaj. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, familje. Po, të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Mendimi im është kjo gjë. Po. Gabimi më të madh ai deputeti. Në atë mënyrë, në atë veprim të atill nuk ka hije fare asnjë deputet në çdo krah. Si janë dhe edhe këte. Dhe një e dyta, gjithë ata studentët kanë të drejtë, pa aman duhet të në shtëpi familjar, dhe një llogari. Që të marrë, dua unë të hajë çdo ditë, apo dua të gjithë ditë, por nuk na dalim të pare, do bërë si që sapi. Po? Dhe treta, ne kemi parë, blokun e blokuan gjithë lokalet ati, 3 studentët, i kemi parë si shkollin si vejnë. Po? Po duhet në cikë inteligjentje, duhet një cikë, kur thonë, një sjellje edukate në atë formë të atit që sillet. Nëse do viret e tjetri në opozitë. Kështu do të veprohet kjo kohë, ky parlament. Okej. Pra ju nuk e quanit pranueshëm fare atë gjest të deputetit. Nuk e quaj fare. Okej. Mirë, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Po mirë se vjen në program, cili është komendi juaj për atë që ndodhi në kuvend? Të thëmë drejtën, unë ka një vit që s'u kam marrë sepse kam qëndruar bate për jashtë drejtit. Jashtë Shqipërie? Pa. Si keni kaluar? Për ma mirë se këtë jashtë, por kudo ka probleme. E kuptoj. Por të thëmë vërtetën ju kam ndjekë çdo kohë. Të falenderoj. Jam ai që ju kam thënë edhe një herë tjetër që e kam votuar Partinë Socialiste më shumë se Edi Rama. Dhe të thëmë drejtën prapë se prapë më habitën me ta njerëz se unë debatoj edhe me plakun tim se kam ndodhur një shtëpi se mba burri s'lun, po burri do të luje. Ai ngush kam thot Rama është i mirë. Po do të flas pak për këto që flasin në televizor që mbajnë akoma anën e Ramës. Unë nuk thash edhe një herë, Sali Berisha ka bërë shumë krime. Partia Demokratike nuk meriton me arë pushtet kurrë, sepse i ka shkaktu shumë gjëra këtij vendi. Dhe se ti përmeni me shtekotë. Por mund të themi edhe Edi Rama votu në 2013 me shpresën se disha të dalin. Por në 2014 mund të them e kam thënë edhe një herë tjetër, mos u gabosha që sa ishte në opozitë gati i bjente të fik për këtë popull, se mbaroi popullin, diq, është keq. Sa erdhi në pushtet i shtoi edhe i pe, edhe u bë pushtimi i popullit. Reformat që ka ndërmarrë Rama janë shumë të gjata. Dhe prapë se prapë e kam kritikën që ata të PD-s që ma quajnë komunist Ramën. Nuk është komunist. Mund të themi është neofashist. Pra ju kështu e quani, neofashist? Pa. Sepse reformat janë ekstremisht gjata. Rrënimi ekonomik i shqiptarëve ka ardhur në rritje dhe çmimit të energjisë elektrike dhe të naftës. Unë e them që e ndoqa partia të protestën në Vlorë, atë studentët... Po, dialogu në Vlorë. I tha bashtrus. Unë nuk e quj se i tha mirë, as nuk them që bani mirë që hodhi vezën atje, sepse ai që ka hedhë vezën me sa duket është ai që ka duk servat në 1 janar, prapë se prapë nuk e pështes atë punë, po pështes proteste studentëve. Por unë e quj mashtrim për shembull, partia tha një mashtrim që unë i dalë balë për balë, të balë gjeje me argumenta që
energjia elektrike paguhet pak, fatura familjare e mbulon shteti sepse është pak. 114 lekë vjetra është. Shko, diçka të pyes së fundit se tha që një vit, këtë vitin e fundit keni jetuar jashtë. Çe mirë të ktheu apo thjesht ishte kështu provizore? Jo, sa këtej, po më tepër ashtu. E kuptova. Por andi 114 lekë vjetra është çmimi i energjisë këtu ne dhe rroga me ulë 7.000 lekë. Ndërsa në Itali, faturën e fundit e ka pa të çunave është 11 qëndez, 1.1 qëndez. Pra 134 lektorat vjetra me lektorat. Dhe rroga me ulta që është 20 euro. E qartë. Dhe kosta e prodhimit është shumë më lartë në Itali, kosta e prodhimit të energjisë se të ne. Të ne është gati shtyllë fare. Dhe roba thënte, pardje për mua është pa turpësi e madhe ta haje ky popull që fatura është e vogël dhe ka premisa me rrit çmimin e energjisë. Njëkohë që energjia e rënon ekonomikisht sepse janë faturat që njerëzit unë për vetë i kam paguar për herë, po 25 lekë ka shumë kush. Të gjithë, domethënë, patjetër, energjia është. Pra, unë i mbështes studentat, nuk jam me PDN-as, nuk jam me LSI-nas, nuk du t'i shoh fare. Dhe shpresoj ke kjo lëvizje studentore që mund të gjerrin ndoshta informacion të ri politik që do t'i sfidoj këto tre parti. Përndryshe nëse nuk gjerrin informacion politik, Shqipëria s'mbahet. Deri këtë hiqet kjo klasë politike, Shqipëria është e mbaruar. E kuptova. Të falenderoj. Ta falë që zgjatëm. Të falenderoj për telefonatën. Me që na e ndjekur gjithmonë edhe thatë që keni një vit që nuk telefononi, e pranueshme, të falenderoj. Ari Bajrami shkruan në Facebook, mirëmbrëmje Sandi, thot, ne nuk jetojmë në një shtet që si në Bashkimin Evropian, thot, por ne jetojmë në Bangladesh, thot, turp na morën në qafë. Rustem Çuni shkruan, është shumë i pranueshëm, thot, gjesti deputetit Hasa, po më vjen keq, thot, që nuk e goditi me vezën e dytë. Okej, tani, bëhet edhe humor në fakt, se me ato që ndodhin të drejtë kanë që qytetarët bëjnë humor. Thëllëza Umiri shkruan, më vjen keq ande, thot, po nuk është mirë se ai nuk hodhi vezët për studentët, thot, por hodhi për veten e tij, se ka emrin në prokurori, thot, për Lulin dhe Saliun. Bujar Bylykbashi komenton, ai duhet të burgoset direkt, thot, ai është një akt kriminal, prandaj duhet dënuar, thot, kjo është skuadra kriminale e PD-s. Për parim Tafa komenton, përshëndetje Andi, thot, shpresë e fundit e shqiptarëve janë studentët, po nuk u rrëzua ky sistem tani, Shqipëria mori fund, thot, këta hora tre partit hajdute janë bashkë, thot, e i parlament është turpi kombit, aty luhet teatr, thot, në kurrizin e popullit. Si ka mundësi, thot, që lejon Amerika, Europa, këta maskarenj të masakrojnë Shqipërinë, 5 persona, thot, Rama, Berisha, Iliri, Monika dhe Gramozi. Okej, këto janë disa opinione, ka dhe tjera pak më vonë do të rikthehen, përveç telefonatën e radhës në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vini në program, ç'më thua për atë që ndodhi dje në Kuvend, mbi të gjithë atë incidentin me vezët. Tura përshëndet. Po? Që të mos lasim gjatë. Po. Mendimi im është ky. Ju dëgjoj. A ju vezën e lëpin. U godit me vezë e lëpin e fshi, nuk prish punë. Kurse përsaj përket dialogut, dialogun edhe beri me shqiptarët më shdo të ri, që kur mori votat, edhe i përfundoj i dha të tërë ato që premtoj. Mirë po këti populli, si që thaj para folqe që ngriti pensionet, po që pension më shdo të ri, unë vera jete, jam edhe me karta italiane, bera një bisejt me një të moshuar italian, për zotin, kur i thash që marrë 100 euro në muajt, zuri kokën me dorë, për edhe parë më tha, 400 në javët me tha, por thash në muajt ma 100. Po diskutonit për pensionin me një italian, e? Po, ti thash sa merë, po ti sa merë i thash unë, e përkësen dhe djallit, ose di mirë, e kuptoj. Sa unë marrë 800. 800 me taj. Po, atëre zua kokën me dorë, unë e zukoj qeshte. Sa po pi kafe, më tha mua, pi kafe, tha. Sa shumë po pi, po e pi nga to
I them nga të 5 lekë, nga të që janë me një cent. Kështu që nuk bëhet ky vend zotëri. Shiko, me diçka të them, ne me Italinë nuk mund të krahasojmë, se është shtet më i madh, më i fuqishëm ekonomikisht, po diferenca 8 herë më e madhe është e frikshme, domethënë, ndoshta nuk do të ishte një diferencë kaq e madhe. Po që mirë që të mos e zgjatim se ka lënë më radhë për të tjerë, ky popull, këtë do, këtë le të mbajë. Thash, mos më intereson fare, se unë iki, që tash jam në Shqipëri, po iki, kur dua se jam në 4 rregull, kam fëmijë që ta të kam mënde, 5 fëmijë. Ti kesh me jetë. Rosh, po ky popull ku se kupton akoma që zgjat me. Të falenderoj. Të falenderoj telefonatën, interesant edhe krahasimi që morët në fakt për treguar pak a shumë situatën ose çfarë ndodh me pensionet këtu në Shqipëri edhe në Itali. Normalisht e dim që Italia do të ketë pensione më të larta, po edhe diferenca 8 herë më madhe deri diku mund të themi që është e frikshme, por është diferencë e madhe. Urdhëroni. Mirëmëngjesi, mirë se vjen në program. Si të duk dje ku vendi? Ato studentët do të jenë vlorë mu duk shu ishe një mbledhje fshati. Ku, në kuvend apo me studentët? Ure atjere në Vlorëri. Në Vlorë? Po Vlora ka 2-3 ditë. Dje ishte tek arkitektura ai. Ure mira e punë, po të paktën, unë se kuptoj që foli një parafolqët nga Elbasani mu duk muaj, që në mburën e etin, o po lullë, o është një, këto në ka vushë shujet këtë kokë, ne dhe akomës nuk në helmejnë e këtëre me. Dhe s'po blenda një kene mollë këna majve. Të thunë, eti këtë, të janë fashista gjithë mërbun. Të janë super fashista. Si të duke incidenti dje, do më thënë, se në janë është ta marrësh edhe me humor në fakt, se s'ke qa bënë? Ajo e dishme e shollë, më shoku. Që më me vezë më tje dhe kushë di që o bo. Kostume ka pjotët aty i kanë në rasët i nuk di sa kostume kanë. Ma e sa e lajt, nuk është problemi atje, po flasë ke gjesti edhe ke simbolika që kanë dashur për cilin, paka shumë edhe që kanë bërë. Si të desi e to, edhe kryet qaku shati që ka pat një komarish, bo me fori strada. E kupton qëfar vijë dhe bojnë këta për jo. Ne po pagujmë 2 fishin e 3 të afrofere. Që si unë e qiknulli të afrofere, po vojtë ova pare të tërët biznesmenve. Asë rrugë shbonën, asë jo shbonën. Që kërkojnë këta njerës këtu të kërkojnë për problemet, për qesh ekonomike, po jo, kjo është tosisht në flasë sa nga rrëdhët Tirana kështu, o të një, jetën në Tiranë, si jetën e ta. Shohën sa rrugën dhe Tirana për Lulzanu, hajde futu të nga për të lajë të Tiranë, dhe është bezk. Me e kuptoj. Mirë, të falenderoj për telefonatën, opinionet që në mësë bashku, marim i tjetër komunikim, që loj Ramën pra me vezë dje në kuvend, është i pranueshëm gjesti deputetit Partisë Demokratike Endri Hasa, përjashtua me 10 ditë nga kuvendi, ju si e cilësoni si gjestë. Pra, simbolika që a i paka shumë theksoj me atë që bëri, është që këtë e ke për studentët, do me thënë. Mirë mëngjes. Ashtë në kuvend duhet jenë gjitha, qa dhe bërë me që shohim televizor, po nuk pamë dhe gjana. Duhet edhe vetë, rrira shu si në opera, nuk i kemi qevë në plak. Pra ne, unë kam një kërkes vetë, me ditë se moro, du të ma japësh edhe i atë Lullin, fjalimin e Lullit kur ikën dhe kthehet prapë folse se ajo ishte pjesa më e bukur e parlamentit dje. Jo portokalli e gomllakaj, ja kaloi gjithë dje. Po pra, e parë se unë isha në transmitim dje, domethënë që iku edhe u kthye pak, por nuk e mbaj mend çfarë tha kur u kthye, a ma kujton? A trivi matha, jo, po sa lezeti 4.000, ha? Po dje ashtu treguan fakt, a e pe? Okej. Mirë, të përshëndes për telefonatën. Urdhëroni. Mirë mëngjesi. Mund të flisni. Që nga ftorë pak. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Po, përshëndetje, Andi. Mirë mëngjesi, zonë, mirë mëngjesi, mirë se vini në emision. Ju të gjoj. Përsaj për këtë timës, kena pa spektakl dje. është turp për shqiptarët, është turp për shqiptarët.
Ashtë turpi madh të biesh kryeministrit, me vërtet ndoshta e ka bota këtë, po ne një vël njerëz jemi, nuk është mirë. Me vezë, në universitën edhe vezët. Për sa i përket studentëve, baki nuk ka borë djalë, se kemi pas fëmijë të gjithë të shkolle, të gjitha ndej këte, ku e di unë, nuk e marrë vesh, si ka mundësi të ngrihet një vajzë e të bëjt 99 në mes të studentëve, jo kështu e jo ashtu me celulare, me ku e di unë. Ashtë turpe pa që e zezë, është një zot shpije e me zi ma 4-5 kalamaj në shpi. Jo të merresh me gjithë studentët e Shqipëris një njëri. E pse ja kalon krejt Edi Ramës fajet? Ku janë të kryeministrat? Po ku janë të kryeministrat e më pashëm si s'kanë bërë asë gjë? Unë nuk jam në asë një loj partija, se këm pas hallet e mija dhe vujtjet e mija. Por ama është turp. A kemi president, në deri dhe presidentit ruhet me ato studentat. Ashtë turp e faqe e zezë. Pas të studentave nuk u nishet gjithë godinat priherë. Nish bonjën e nish ujtë, nish zhytat e nish shpijat. Shpijat e lojet sot dhe sot nërdohet një sot i vjetë. Ato janë kalamaj, nuk kanë fe edukate, fe morali, folim të gjithë për një herë. Qa s'ka bëva ki? Pra ndaj është turp e faqe e zezë për ne, për parlamentin. Turp, spektakl, estrad, mazi nuk ka ma për ne, për një vërë njërës, për një vërë shqiptar. Me vërtet ne nuk jemi të gjine, nuk jemi të pasur. Jemi halezhi, jemi fukari, jemi me pensionet urza gjitha një, po gjitha për i herë nuk bohen. E kuptoj. Avash zdëgja, turp e faqe e zezë, aj një djallë është. Edi Roma, ta shi në dhimë se të dhe në mi qenë kriminell, tu ju vërsul gjithë kalamajt e pazarit. Pa, ashtë turp, hajde, qau nëna, pasim. Qau nëna, të falenderoj për telefonatën, me njërë pak reklama, shumë pak sekonda publicitet, rikëthemi në studio për të marrë tjera telefonata, komunikime, ka dhe komente në Facebook, goxha komente që do të lexoj me njërë pas pak. Jemi sërish në studio, flasim për incidentin që ndodhi dje në Kuvend, qëlloi kryeministri Rama me vezë, është le të themi një gjest i pranueshëm ai që bëri deputeti i Partisë Demokratike Endri Hasa, le të themi e bëra këtë në emër të studentëve, ka deklaruar ai. Liliana Torishta shkruan në Facebook, mirëmëngjes Sandri, për mendimin tim thotë kjo që po dje në parlament është një turp shumë i madh, thotë turp që na shohin bota. Pjetër Marko komenton, s'është opozit kjo, thotë ai deputeti që i hodhi vezën. Mirë se i hodhi vezë, thot, po u tremb sikur po hidhte bombën. Fidin e Gjipi shkruan, këto janë epitete që i meriton ai palo deputetot dhe prandaj duhet ta lexoni komentin. Pa tjetër që e lexoj komentin Fidin e Gjipi dhe të kanë lexuar edhe komentin e parë në mos gaboj. Fatos Mema shkruan, mirja bëri, thot, se Rama paguan gabimet e tij. Ai deputet, thot, as se ka vendin në burg siç ka premtuar Rama, thot, gabimi paguhet. Arion Qele shkruan, nuk i kanë ba gjatë, thot, që është dasht me i ba Edi Ramës, meriton një kokër plumbit, thot. Komentet fakt janë edhe, le temi edhe nga më të ashprat, ndërsa Skënder Gjego shkruan, në parlamentet je përfaqësuesi i popullit dhe duhet të reflektosh kulturën e votuesve tuaj. Nëse je trim, thot, prite jashtë parlamentit dhe qëlloj edhe me pistolet, po deshe, thot, në emër të popullit. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zot Leondi. Të gjë shumë mirë, cili është mendimi juaj? Faleminderit shumë dëgjat. Patjetër. Gjesi djen parlament. Po? Ishte shumë rrugaqëri. Po pse? Pse ishte rrugaqëri? Po që gjush me vezë kryeministrin, që të bëjsh përleshje në parlament, që të bëjsh atë veprime, që të flasë ma gjuhë, atë të thota janë akte rrugaqërie. Po? A më të thush, a kam në epitet tjetër përveç rrugaqëri? Po? Absolutisht jo. Përsa e përket
janë ligjet, është sistemi kalbur. Këtë du të dinë gjithë shqiptarët, gjithë shteti shqiptarë, se ky sistem është tepër i kalbur. Po si nuk është i kalbur kë, kur asgjë nuk është në bazë kushtetuta që ka të vendet tjera. Qëtë sot, unë bëni përshtypje Fatmire Mediu, edhe kërkot dhe thështë ka nikë të rinia, edhe ka shkuar jashtë shtetit. Po pse mos ikun jashtë shtetit? Që mos ikun jashtë shtetit, Fatmire Mediu do ishte kërë në burg. Edhe Lulzim Basha, edhe Sali Berisha, edhe disa të gjithë të akuzurit si kanë bërë vandalizma, e kanë shkatë rrugët vëmë. Edhe me këtë lloj kushtetute, e me këtë lloj sistemi si ashtu, absolutisht nuk ka përveç as zoti për ta sistemu këtë vend në për ta vënë vi. Pa ndruar kushtetutën, pa ndruar ligjet, edhe pa vënë në funksion të plot, mas vetingu drejtësia. Vetëm drejtësia e pavarur, këtë mund të bëjnë këtë ligj, edhe në shtetin shejna. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Ka shumë komente në fakt në Facebook, ndoshta të gjitha nuk mund t'i lexoj dot. Avdyl Xhafa shkruan në lidhje me temën e ditës, pra që a mund të quhet një gest i pranueshëm apo si e komentoni ju atë që bëri deputeti i Partisë Demokratike dje. Avdyl Xhafa shkruan përshëndetje, thotë është një veprim demokratik dhe i rrit vlerat një lideri, thotë po opozita nuk vjen në pushtet me vezë, thotë, por me programe, më mirë tjetë Rama në pushtet, se Luli, thotë, që vret, jo vetëm shpresën, por edhe jetën. Okej, do të shohim një tjetër koment, Bashkim Smaga i komenton, deri dje, thotë, që mori urdhrin me ba të gjest të turpshëm, thotë, e ka ditë kush se është deputet, thotë, ai e bëri sa me u njoft, thotë, se është aty, pra, prisnim nga Paloka Strazimiri, apo ndonjë tjetër, thot, por e bëri ky deputet për të njohur, pra, për të kujtuar shqiptarët që ekziston edhe ky deputet. Okej, ky ishte një tjetër koment. Xhemal Sule i shkruan simbol idiotësisë, thot, po ku i gjejnë xhanën. Jonus Mias i shkruan mirëmëngjes, thot, përshëndes, ajo që bëri dje në parlament është një turp, thot, nga zgjedhurit e popullit, për këtë duhet të ketë ligj. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po të gjë shumë mirë, cili është mendimi juaj? Mendimi jam është gjës i keq, gjës rrugoçarie. Po pse? A ishte edhe një gest për treguar që një mesazh nga studentët e kështu apo? Jo, dëgjoj, pa ja filloj me potu të vogël, shkurtimisht. Po. Një zank të vogël në një qytet i ra jeni, për një zank i ra shput. Edhe e tha faleminderit e e vaj 100 lek në atë kohë. O, tha ka mirë kjo punë, tha dhe doni ma lartë ja futi tjetër, tha sa po fëtoj pare, ja futi ati një shput, pa i diktoj kokrën e plumit. Kështu që nuk është gjëse i miraj, a e rrugaçari. Kështu ka po, dhe i njërë mirë ta kua kënë me atë të pavë, kështu ka po, shoqë të pavë, atira, i njërë mirë me gjujtje, këtë më dhatë. A i nërësar, burti kishtë dalë për para, ati e diramë, se këtë hamër me gjysë trupi, sa është 2 metra gjataj. Kështu që, desh me diftu vetë, se unë makare jem dishka, pas ashtë ajat 0, nuk difton kulturën. Okej, mirë, të falenderoj. Pësaj për këta sajvaj, sa saj studentës dje. Po. Ja, edhe i minut. Po, ju të gjoj, jepi. Edhe e vajza, nuk diftoj kulturat, po duhet mu marrëvesh. Në më thonë, dialogu është i mirë, unë që se nuk bjen dialog, nuk ka në gjosë dhjët vërtet kjo punë. Partija Demokratike edhe 50 tjera më nejtë, edhe 15 tjera nuk fiton kështu. E s'ka për fitu kur. Okej, mirë zotrit. Përde sa ka në popli, është në dërtyrë. Do të respektua. Okej, të falenderoj për telefonatën, ky ishte opinioni juaj, marrim tjetër opinion lidhje me atë që ndodhi dje në kuvend, mbi të gjitha në fakta incidente mori vëmendjen, pra momentin që zhvilluar me vezë kryeministri Rama. Ishte një gest i pranueshëm ai që bëri deputeti i Partisë Demokratike apo jo? Ai u përshtua me 10 ditë nga kuvendi, madje shkallëzuar në prokurori edhe nga Partia Socialiste në mos gaboj për shpërdorim detyre kështu cilësuar. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes,
Ç'më thua për temën e ditës, apo ato se çfarë ndodh në kuvendin tonë në fakt? Çfarë të drejtë morale ka Fatmir Mediu që del edhe flet atje në podium, një njeri imoral, një njeri që ka vrarë 24 veta dhe që duhet jetë në burg. Një ndërsir njeri. E dyta, Lulzim Pasha që thot janë një tuf horrash. Pa ka më horre, më vagabond, më rrugat se Lulzim Pasha që vrau 4 veta në bulevardit edhe hajdut i rrugës Durrës Kukës. Shko, zonjë, të them diçka? Të them diçka për ta bërë si, le të themi, bashkëbisedim. Këta njëri tjetrit i thonë me ato fjalë që përdori edhe dje zoti Basha, nuk di si ta kuptojmë ne, domethënë kush është dhe kush nuk është. Dgjoj, si ta kuptojmë ne e kuptojmë edhe juve e kuptoni shumë mirë dhe unë e kuptoj. Unë bëra një pyetje që mund ta bëj çdo shqiptar, jo thjesht personalisht. Po, në rregull. A ka më rrugat se Lulzim Basha? Se su përgjigj për rrugën Durrës Kukës që vodhi gjithë ato lek, po mori raport. Po edhe opozita tanishme akuzon kryeministrin se do të marri shumë lek te Unaza e Re me koncesione tjera. Kështu që ja, ajo e Unazës së Re doli. Ajo Unazës së Re doli edhe nuk do të merren shumë lek. Po ky që del si burri i mirë, si kapadiset jo ke asiri, që thon njerëzit i kanë bërë shtëpiat me gjak. Ore janë dakord, shtëpiat me gjak i kanë bërë atje ke asiri, po ti kishin bërë edhe kudo. Dgjoj, me gjak i kanë bërë dakord, po me gjak ti kishin bërë, kishin vlerë apartament, ose ti kishin shpenzuar lekët atje ku e kanë shtëpinë, në për skutat atje, në për kodra, në Verije, në jug të Shqipërisë, jo të zenin tokat e të tjerëve, ose të zenin tokat qyll atje. Dhe dakord jam unë, që i kanë bërë me gjak, po me gjak ti kishin shfryzuar për shtëpiat e tyre. Po ai gjesti dje në parlament. Pastaj sigurisht e keq për njerëzit. Zonjë, gjesti vezës dje në parlament, si e pat? Gjesti ishte një gjest rrugatshërie. Në qoftë se je burr, dili ballë për ballë Ramës. Pastaj e para, e dyta, ajo vajza që foli. Nuk po them se Edi Rama tamam monolog bën se duhet jetë më ndryshe me studentët. Po studentët, edukata e studentëve është zero. Zero, janë pa edukat fare. Okej. Mirë, të falenderoj telefonatën, këto ishin opinionet që ndam së bashku, pres një tjetër komunikim. Ju përshëndes. Përshëndetje. Po, përshëndetje, mirë se vinin në program, cilë është me një lidhur me problemin, mendoj se gjesti deputetit ishte shumë i ullët. Po, pse? Dhe në të njëjtën kohë, ajo që ishte më e rëndësishme, se ai nuk ju bind vendimit kryetarit. Po për mua më tepër ka rëndësi qëndrimi i kryetarit opozitës Lulzim Basha, i cili me një fjalor rrugaqëror ju drejtua të gjithë deputetëve socialistë, që turp të kenë ata që duhet ta padisin dhe ta ndërshkojnë. Shikoni që fytyrë ka Lulzim Basha, ofendon një parlament të tërë, i quan maskarejnë, banditë. Kjo është figura e kryetarit opozitës. Pa i tillësh, sa i urdhroi që u vran 4 veta në bulevard dhe nuk u ndërshkua. Ai vodhi, nuk u ndërshkua. Ai tratoi se shititetin, nuk u ndërshkua. Është kjo ajo rezultantja e gjendjes që kemi sot, se asnjë nuk është ndërshkuar. Janë mësuar që mbi këtë popull të qëndrojnë mbi kurisë. Po kam vështirë nuk janë ndërshkuar majtas djathtas nga gjitha anët. Në qoftë lidhur me qëndrimin e studentëve. Po. Kam këtë mendim. Ju dëgjoj. Mos pranimi i dialogut vërteton mos dëshirën e tyre për të qenë pjesë përbërëse e transformimit të shoqërisë. Si ishte mundur që studentit mos pranojë të kryej detyrat e tia, bile ta kërkonte me vullnetin e tia, dhe jo ti largohet. Atëherë, në shoqëri kemi edhe detyra, po kemi të drejta. Po në ratë parë duhet kryejmë detyrat. Pse nuk e vëm veten tonë në funksion të realizimit të këtë transformimi. Ne e kuptoj. Mirë zotërit, falenderoj për telefonatën, në vjonit komentoni edhe në Facebook. Përshëndetje, marrë një tjetër komunikim në këto moment, dhe urdhëroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po, të gjoj shumë mirë,
si mund të komentosh atë që ndodhi dje në kuvend? Ajo është shumë gjest, nuk është gjest i mirë. Zakonisht nuk ka gjest i mirë. Pranu shumë për këta deputetë që i kena zgjedhur me votën e popullit. Po ai parlament në përgjithësi, si nga Partia Demokratike, si nga socialistët, si nga LSI-ja, ata me menin, ata do të zhduken komplet, nga kja faqe e rrëvë, e të hintë rini, ata morin dorë një ekip i rinis komplet, edhe të zhduken nga politika komplet të gjithë. Po? Kjo me menin. E qartë. Okej, të falenderoj për telefonatën. Në këto momente do të shohim disa komente në rrjetet sociale, në Facebook, në lidhje me temën e ditës. Avdyl Blakçori shkrua në Facebook, mirëmëngjes Sandi, thotë një ditë mbar për ju, edhe unë ndërrojt një gjë. Në çdo parlament do t'i dhe në vezë miell letra e tjerë, thotë, por Ramën e ka ndryshuar nervat, duket i lodhur, thotë, dhe as nuk din të debatoj. E ka ndërtuar shtëpinë, thotë, pa punuar as një ditë si refugjat. Më vjen keq që shqiptarët, thotë, mundohen të mbrojnë të qelluarin me vezë dhe nuk mbrojnë veten e qelluar me varfëri. Okej, Avdyl, të falenderoj për këtë koment. Në këto momente do të shohim pak situatën e trafikut në kryeqytet. Jemi ditë e premte, dita e fundit e javës, pra sa i përket punës administratës dhe lëvizjeve edhe në shkolla, lidhe me Eldin e Radio Taxi Lux për të kuptuar çfarë situatë kemi. Eldi, mirëmëngjesi. Eldi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Andi, përshëndetje, ju dëgjoj. Po, shumë mirë të dëgjojmë edhe ne, shumë mirë të përshëndes edhe unë. Çfarë situatë kemi sot? Si ka nisur dita? Po Andi, ditë pozitive, sot ka një start pozitiv të paktën në kryeqytet, dita e fundit e shkollës, kjo ka ndikuar që 90% e nxënësve nuk kanë vajtur sot në shkollë, besoj kjo ndihet në zonën e Tiranës re, në çdo cep këtu ka trafik normal, duke filluar nga rruga Dëshmorët e Katërshkurtit, pjesa që vjen nga Po, ajo është, mund të jenë mbi 10 raste në ditë. Po? Shikojmë Andi rrugën Sami Frashi, nuk i kemi parë ndonjëherë tillë në këtë orar, jemi në orën 8:10. Në këtë orar ditët normale të shkollës ka shumë probleme. Shikojmë që këtu po eci pa trafik deri tek Bulevardi Baramcuri, pa probleme. Ndërkohë qarkullohet në dy akset kryesorë pa trafik, rruga Kavajës dhe rruga e Elbasanit për momentin kanë flukse të lehta. Kemi trafik vetëm në rrugën e Durrësit, por sensi kundërt, që do të thotë lëvizja drejt autostradës, drejt rrugës kthesës Kamzës është totalisht e bllokuar, pra duke filluar që nga zona e Laprakës afërsisht, i afrohemi sheshi Shqiponja me trafik, drejt autostradës me shumë trafik dhe drejt kthesës Kamzës, drejt rrugës Kastriotit, po ta shikojmë është shumë problematike. Akset e tjera janë shumë normal, lëvizje kombinat qendër, Sauk qendër për momentin nuk kanë trafik, qarkullojnë ndjeshëm. Unaza, kryqëzimi Don Boskos, Farmacia 10 nuk ka probleme, është qarkullim normal, rrugasi Vokshi, krahu djathtë, stacioni treni Cir Kota 5 Maj, janë më se normal me trafik, edhe krahu tjetër paralel, Bulevardi Jean d'Arc, Ministri e Jashtëm, me ura Vasil Çando, për momentin janë me trafik normal. Pra presim lidhjen e dytë Andi, por për momentin duket në rast se nuk ka protesta sot, do jetë akoma më ditë pozitive dhe pa trafik. E kuptoj. Mirë, Eldi, të falenderoj për këtë komunikim të parë, me që kemi dhe një situatë pozitive. Do të rilakohemi rreth orës 8:35, shkëputemi për pak sekonda reklama, rikthehemi njërë pas pak drejt për të vijuar emisionin Shtypi ditës dhe jo. Mbetemi pranë transmetim drejt për drejt, ju njohëm shkurtimisht me disa për zhvillime të rëndësishme të ditën parë, mbi gjitha të se çfarë ka ndodhur dje në kuvend, çfarë është votuar dhe çfarë është rrëzuar me votat e mazhorancës, por mbi gjitha një vëmendje të madhe ka marrë edhe gjesti i deputetit të Partisë Demokratike Endri Hasa, i cili qelloi me vezë kryeministrin Rama. Për këtë kemi diskutuar gjatë ditës sot me mendimet tuaja nëpërmjet telefonatave, por edhe komentet në Facebook. Ju pyesim
qëlloi Ramën me vezë, është i pranueshëm gjesti deputetit Partisë Demokratike Endri Hasa, pra ju si e patët që ndodhi dje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti gazetar. Po, përshëndetje, cili është opinioni juaj? Përshëndetje edhe nga unë. Mendimi im është për të çmendur, zoti gazetar. Të çmendur nuk shikon dot televizorin. Urdhë? Po kush janë këta që po dalin aty? Ai Lulbasha kush është? Lulbasha është kryetari i Partisë Demokratike. Kush është ai Lulbashare që thot hajdutët e kriminale? Kush është ai Sali Berishare që del aty? Apo ai me diu? Ai që s'dua ta shikoj fare aty, edhe asnjë s'është për të dalë në ata aty. Po kush janë këta redinë, na çmendën, ne thamë se shpëtuam na e Roxha, mërë, po këta na mbytën fare për zotin na mbytën. Si të duket, si ndihesh kur shikon kuvendin, edhe ndodhin gjeste të tilla, incidente të tilla që nuk kanë qenë të pakta për i zërtetës, po ka pasur shumë. Aty duhet një elveri dytë që t'i sharroj të tërë ata maskadej. Të tërë t'i sharroj. Po Edi Rama, jo, për Edi Rama ka gabime, ka shumë gabime Edi Rama. Okej. Po gabimet e demokrate si ka bërë në njerë. Okej, dakor, mirë, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën. Dëgjoj mos e ndru, nuk ka vrarë njeri. Po e fundit, okej, e kuptova. Të falenderoj për telefonatën. Sander Gjon Ndreka i shkruan, po më i nën thot, mirë boltët si u hapë merkata e vezve, thot, tashmë i blejnë parlamentarët. Edhe kjo është një batut interesante. Angelo Juventus shkruan një replik me atë zonjë, thot, që foli se studentët janë me edukat. Po si nuk të vjen zorë, thot, që thuat laf më i zonjë, thot, kur ata po vuajnë për bukën e gojës, jo më të përballojnë tarifat e ministre. Studentët janë e ardhmja më i zonjë, thot, dhe po nuk folën tani, ky shtet merr fund. Okej, më shumë, jo për replikën, se le themi nuk është mirë të bëjmë replikë me njëri tjetrin, por Angelo Juventus shkruajnë që studentët kanë drejt, janë e ardhmja dhe sipas tij komunikojnë me etik. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Alo. Po të dëgjoj, cili është mendimi juaj? Alo. Ju dëgjoj shumë mirë, mund vjoni. Ju dëgjoj. Po pra flesni, shumë mirë që më dëgjoni. Po me ju më dëgjon ti mua, ma hap të flas natë që ka atë telefonin aty. Je në studio, në komunikim të drejt për drejt, kështu që shpreh lirshëm mendimin tuaj. Alo. Okej, nuk e di, në mos gaboj në fakt me çfarë mbaj mend me këtë zotëri, mund të jetë ky problem edhe në herët e kaluara. Më dëgjon? Okej, era linja, ndoshta linja e ka një problematik tillë dhe më vjen keq se patjetër që do doja që edhe zotëria të jepte mendimin e tij. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Kemi një tjetër problem. Përshëndetje. Alo, përshëndetje nderuar gazetare. Po, mirë se vjen në program. Cili është mendimi juaj? Mendimi e kam shprehur me kohë që opozita dhe të tregoj kulturën e tij në parlament të japi dhe alternativat. E pash dje me vëmendje parlamentin. Po pse more, kulturi ishte ajo e Lulbashës, ku e kishe marrë atë fjalor? Aq vulgar. Ishte shumë i ashpër në fakt dje në fillim. Në mëngjes flas. Po më vjen keq, more, po dhe një ignorant, dhe një pa shkollë, një pa kulturë, nuk mund të shprehet në atë gjuhë si të shprehet Lulbasha që pretendojmë që të bëhet një kryeministër. Edhe fundit që... Po nuk mendon se ka të drejt? Okej, le temi mënyra e ashpërsisë apo... Kush ka të drejt? Kush ka të drejt? Lulbasha, nuk mendoni se ka drejt? As pak jo, për kundrazi, a i mirë që ne t'i 6 muaj pas ku në parlament, edhe i shkoj, po të paktën të tregoj një kulturë për të dhënë popullit të kuptoj që unë jam njëri me kulturë, që popullit të votoj, jo të klasi aq vulgar. E dyta, e vujvudën zotëria që i gjujti kryeministrit, e qa fitoj, a i zotëri që i gjujti,
A i tha që unë e bëra këtë, tha si një gjest për studentët, për qënë që këta e ke nga studentët apo të shketi. Ajo ishte një patropsi. Kretë një patropsi. Okej. Unë jam i mendimit, a kupton që në Partinë Demokratike kam në fjalë 2 veta që i kam idhull, zonjën Duka edhe zotin Alimi, që më vjen keq që ato aderojnë në atë parti. Më vjen shumë keq. Kush zonjën Duka për Valentina Dukën për... Valentina Dukën. Edhe për Halim Kosovën. Po, më vjen, ato janë njërës të mrekullueshëm dhe më vjen keq që aderojnë në atë parti. Se të gjithë aty në atë parti janë të gjithë fashista. Okej. Mirë, të falenderoj. Jani Barzo për temën e ditës, pra është i pranueshëm gjesti deputetit Hausa, shkruan: në mungesë të stradës të Tiranës, thot, na argëtojnë, parlamenti më pa vlerë, thot, mirë populli që i paguan. Ndërsa Tahir Kuçi shkruan, le temi të lexojmë ato komentet që janë edhe me humor. Nuk e di, thot, ai që ka pula, thot, afër kuvendit të arrestohet, ashtu sigur arrestua, thot, fshatari me gomar për Floririn e vjedhur. Okej. Mirëmëngjesje. Përshëndetje. Përshëndetje. Për atë herë që nuk ka asnjë lloj etike kërtari për desi del aty. Të lutem, a ngre pak zërin, po zërin tua, jo të televizorit. Po. Ishte çdo gjë pa etik. Po më e keqja për mua në këto ditë që ka fillu diskutimet kryeministri, kam dhimbjen e madhe që shikoj aty që nivelin e studentëve tonë. Një nivel tepër i ulët. Një edukat tepër negative, nuk ka edukat të tillë, nuk kemi pa kur. Edhe kjo është shqetësimi që s'ngrihet asnjë nga ju, mediat. Se e kuptohet edukata atyre. Edhe asnjë nuk shqetësohet. Kurse për atë rastin që të tha ty që kam një vit që isha jashtë edhe pash atë se të gjithë kemi qenë jashtë edhe ju keni qenë. Po? Desha të them te se e njoh shumë mirë se kush është. Ka nga fshatrat e Kusit, ka në Bathodhere dhe i duket sikur është jashtë shtetit. Mos flisin në emër të popullit. Kush është ai që flet në emër të popullit? Nuk ka drejt kryeministri. Secili flet në emrin e vet. Nuk flet njëri në emër të popullit. Ja, shumica ashtu thonë. I bëj thirrje. Kush janë ato që bëjnë thirrje? Po mirë, dakor. Kush është? Ata mund ta thonë këtë tokë fjalësh i bëj thirrje, por kam përshtypjen që ta marrim që ky është mendimi i vet, personal, nuk jo ta përgjithësoj. Jo, ta tha, jam unë që e mendoj këtë. E kuptoj. Mirë zotërit, të falenderoj për telefonatën, kemi rritur në fund, nuk kemi kohë në dispozicion për ditën e sotme. Ishin shumë në fakt telefonate dhe komente në Facebook në lidhje me temën, ato se çfarë ndodhi dje në kuvend kur qëllua me vezë kryeministri Rama dhe ju pyetëm a ishte i pranueshëm pra ose si e konsideroni ju gjestin e deputetit Partisë Demokratike Endri Hasa. Ai deklaroi që këtë e ka nga studentët, këtë e bëra për studentët, u përjashtua me 10 ditë. Shkëputemi këto momente së bashku, pak sekonda reklama, do të ndiqni edhe një herë titullet të gazetave para që humën orët e para të mëngjesit. Rreth orës 8:35 edhe një herë me situatën e trafikut në kryeqytet me Eldin e Radio Taksi Lux. Deri atëherë, miru takofshim.